qeverisjen për situatën në vend. Se situata nuk është vetëm qeverisja. Për situatën e sotme. Situatën un kam përshtypjen produktin e sotme. Un kam përshtypjen që plagët që PD-ja i hapi për 8 vjet, rilindja i bëri më të thella. Pra nuk shëroi asnjë nga plagët sociale i trashëguam. Nëse Ilir Meta do dalim vete, mund të bashkoheni me të për të krijuar një pol të tretë? Ky është vendim që unë nuk e marr, ne kemi një princip, e kemi vendosur që ditën e parë që libra është themeluar, që ditën e parë që jemi mbledhur, ne në shtator dhjetor ishim 200 vet. Në një nëntor kur shpallëm publikisht projektin e librës, ishim rreth 1500 vet Akademia e Arteve. Sot jemi 10000. Për vendimin e parë që kemi marr, sepse shumë njerëz vinin aty dhe thoshin, ne do vim, por me këtë sistem zgjedhor, me këtë kufizim radikal financash, ne nuk si do konkurrojmë ne me industri financiare, siç janë PS-ja, PD-ja dhe LSI-ja. M'fal. Atëherë thon, njerëz thoshin, "Dakor, ne do vim, kemi shumë interes." Pa, a ka mundësi të bëjmë një koalicion sepse kjo mund na penalizoj. Në çka në fakt edhe mund na penalizoj dhe ja shpjegoj pse. Dhe ajo që kemi vendosur është që Libra në qoftë se merr vendim për dal koalicion do na zën tuaj. Do ishit gatshëm bashkoheshim me një forcë politike në koalicion? Në qoftë se më pyet mua personalisht. Ju pyeta për Metën si një forcë që nëse del në vete mund të krijojë një pol më komod në raport me dy forcat e mëdha. Në qoftë se mua personalisht, unë do doja që Libra të shkonte në zgjedhje vetëm. Po ky nuk është vendim i imi personal, ne do ta hedhim në antarësi, nuk e di si do votojnë në vendin antar. Nëse midis forcave kryesore mund të bashkohen në opozitën, unë nuk bëj lojë fjalësh. Ky është realisht ajo që besoj. Duhet të shkojmë në zgjedhje vetëm, po nuk është vendim. U kujtuaj një shifër që për ne të gjithë ka një kuptim tjetër. Tani kuptohet që në një parti të re si